Blerim Destani takon Robert De Niron, shini që bën për Shqipërin aktori madh. Blerim Destani ka kujtuar më anë të një fotoje në rrjetet sociale, kohën kur gjironte filmin The Comeback Trail, në të cilin luante krah aktorit të madh Robert De Niros. Blerim Destani dhe Robert De Niro kanë pozuar së bashku, e madje aktori i madh ka bërë shqiponjën duke bashkuar dorën e tij me aktorin e madh. Me Robert De Niro në setin e Comeback Trail, një nga momentet më të bukura të karrierës sime, shkruan Blerimi krah kësaj fotoje që ka bërë krenar fansat e tij.